Kryefjala e kryeministrit Edi Rama në kuadër të turit të pastroj më dhe Shqiprin, ishte procesi i shtendërtimit nëpërmjet reformave që qeveria ka ndërmarr. Kreu i mazhorancës e vuri theksin te masat e qeverisë për favorizimin e biznesit të vogël dhe për bujqësinë. Zero taksa për ta do të thotë jo vetëm nxitje e punësimit, sepse është një hapësirë e re që krijohet edhe për ata që ka një xhiro nga 50 deri në 80 milion. Ne e kemi quar taksën në një nivel 5%. Për bujqësin, ne kemi rritur kapacitetin e skemave financiare mbështetëse. Për fermerët, 40%, dhe kemi rritur mundësit e njerëzve që përfshihen në këto skema. Kryeministri deklaroi se do marrë ndihmë ekonomike, për sa kohë nuk ke një mundësi punësimi. Nga viti që vjen, do jetë me kusht, do marrë ndihmë ekonomike, për sa kohë nuk ke i mundësi punësimi. Në momentin i të ofrohet punë, nuk pranon punën, nuk ke mendim ekonomik. Flasim për njerëzit që janë fizikisht shëndetshëm. Rama mbrojti reformat e ndërmarra dhe hodhi poshtë akuzat e opozitës. 2015-an duhet të futemi në Bashkimin Evropian, diskutojmë a duhet ta japim, a s'duhet ta japim kuponin, a duhet marrësh gjob, a s'duhet marrësh gjob kur i bie me kokë semaforit kuq. U shtyn, siç u shty 25 vjet reforma pronës. E tani qohen dhe flasin lloj-lloj dokrash. Kreu i qeverisë theksoi se është e papranueshme që të rinë të pretendojnë të punsojnë vetëm në shtet dhe tha se organizata e Partisë Socialiste mos të shikohet si vendi ku diskutohet, u fute apo nuk u fute në punë.